Me përshëndetë të gjithë juve. Ju falenderoj që keni marrë pjesë në gëzimin e një sonte. Gjithashtu përshëndet të gjithë ata djemë dhe vajza që nuk ndodhen sonte në gëzimin tuaj familjar. Engas me këngën Kurbet, Kurbet Gëzi, përshëndetje prej pranë njerë nga Etë Ndoce. Oh.
fetițele alea, pașcoiem, cut ce ștepte. Știm. Știm, pașcoiem. Atâți am dubit ce rău. Ce-a duște, măi? Unde am și unul? Pașeamu, pe lucrurile moi mir, moi luxuzi știm. Cut ce ștepte. Măi îmi dași njërë deti. Atâ cu pa prolime deti. Ha. Veç prolime deti. Veç prolime deti. Ha. Njërë deti. Qefu detin, Merluc detin. Merluc? Edhe Merluc? Edhe Merluc. Qpa ta haur Merlucin, vesh? Ka ta kalon haja. O këta po detin. Qa të dusht i prolime detin? E që ki qefit ma shumë dhe hirë, pej prolime detin? Qa kam qefur pej detin ta? Pej detin, qa ki qefit? He? Pa. A të vetë ka uzu? He. Prej detin? He, ditja i gjallim. Djemë të detit. Si tri tjilë të kom bëbë? He me bëbë, he, he, he. Hajde me yllin, pops. Hajde me zemra, pops. Pa me bëbë, pa. Qa pa me bëbë? Qa ki si me njerë, pa njerë? Ti herë, nëzo që në më njërë shkullë, je. Po jam pro, jam po. Mojnë fizikë, le. Në kimi, le. Matematikë, le. Historië, le. Geografi, le. Të në leta me shpirë. Pa me bëbë. Kusht kaj në aty? Sa hi glas, në glas gjash, që jam orë, pa hi glas, ta në glas e të ik he bulit së mbojnë mu, mashin të agent. Pa s'ka gjo, me papi, vi e shnoshti, e? Bukuri i e, mishtam. Pa, në kje që pëtë të mbë, e? Që kje pa? Unë që pëtë alo shkollën, bab. Pa pëse me pas, baba? Pa, pa përsonit të me alo shkollën, bab. Se pa më qmen, bab, njaj, njaj, bab. Kusht me bab? Njaj profesori seksologjis, bab. Pesu, pëse punu? Pse më? Qmeni marë bëbë? Po pse më bëbë? Po qmeni për zotit bëbë? Të pëtë alo shkollën bëbë? Po jemë... Njaj të më bëbë më me të njëtë shkollën? Po pse më bëbë? Po e se këllë gjithë? Qa marë bëbë më qmeni? Qysh ditën e parë që pa fillu shkollën marë bëbë? He? Vetëm teori marë bëbë, pas i ditë praktikë marë bëbë! Zoti Gjukas! Përdoni! Zoti Gjukas! Përdoni! Kam ardhë për me do burin! Me do burin? Pa! Që e thukë që me do burin? Me do burin, Zoti Gjukas, në bëmi procedura që duhet... Po, ka të doa, ka të doa, ka të doa, ka të doa, ka të pasë ose, që e do të... Ja, ja, nuk mundet, sa mundu ka doa, Zoti Gjukas, mundu me do burin, sa më ka ardhë për majin, mund, Zoti Gjukas! Po, ka të doa në ti, se do të e rizë pasë... Ja, ja, ka doa, po shpejt, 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 Zoti Gjukas, se du me do, se më ka për majin fund. Po, për e, ka e herë gjyq pajtimin. E ke vendu të me do? Pa, pa, du me do, Zoti Gjukas. Du me shumë për procedurat, du me do. Procedurat i pa jonë vetë dy. Shpejt, Zoti Gjukas. Po da? Qënë ndo? Qeku ke... Ja nuk e kam këtu burin. Ja, ja. Qeku ke... Faturin 500.000 lek bën. Me do burin. Qa the? 500.000. 500.000 me do njën burin që kam unë, njën klonuni. Pa njën. Ja, Zoti Gjukas. Për mu më tha i shëmi jemi me 20.000 e këta vrasun për i minut. A që më ime t'i gja Katrina. I po të sotë kuponi Katrinës. Do të pëshku për në vetë hatri me ashto shkryt. Ha, maj Katrinë, si jemi? Mirë, fundë e minut. Po jemi mirë, maj Katrinë. Pa mirë, ishtë. A u mërzit e fërë për janë komorë? Bëllë dhe sa. Jemi mërzit, e? Për zote ke posë gëmorë të mirë. Pa për zote një mirë, bëbë. A, shi ka pënu e gëmorë, s'ka pënu kush ka tonë. Ja? Ka pënu bukër. Gëmorë? Pa. A ki pënu në herë me zetë, ja? Ja, ja, pa tatë ka pënu bukër. Vesh, pasi e kërë kërëshë. Pa mërë? Ja, pa, pa. A to se ka pasi pëshë. Pa për zote dhe me bëjtë, ka bëjtë, bëbë. A, pa bëjtë për zote. Janë kërë keshë.